Unë jam një njeri që shoh shumë ondra, shumë kum vujt ton jetën pi ondra të këqija, nështë përshtatet me që kum vujt gjithë pi ankthit, sidomos ankthit social. E nështë që ajo ankthi më vjen edhe në për ondra. Për herë të parë më ka ndodhë që kësen, kur i kum pas 16 ose 17 vjet, që është paraliza e gjumit. Çka është paraliza e gjumit? Me shpjegu me terma të shkurta, është truni jët qohet, halo pa u qu trupi jët. E do me thonë, ti menon që je qut, ama në fakt ti je halo të flajt. Edhe kjo është një sane aq e tmerrshme që s'po di, e, muj me ja tregu një herë, herën e parë që më ka ndodhë që kjo, jam konë të e po një ondër, shumë, shumë të keqe. Edhe jam qu pi ondrës. Edhe kjo nuk është paralizë e gjumit, ama kjo është një sen tjetër që më ndodh shpesh. Jam qu pi ondrës, edhe kaq real mu ka do ka vedin jam qu pi kreveki të jetu jetën, edhe për shoh se senet e ma të mërshme në jetë janë të ndodhë, më do këtë na, se ti edhe në ondër nuk e din që jetu po ondër, po ka njerë dhe që isha pet në ondër, senet janë ma të lehta mi përballu. Ama, kur jam konë 100% e sigurt që unë tash jam qu pi ondrës, edhe halo janë të më ndodhë senet e këqija, thash, wow, a din farë ankthi po ta. Edhe plus një 5 herë që shtu ka vazhdu. Jam qu pi ondrës, thash, oh, kush që ma në foto qova, të shpjegu qikës hallës se ta aja i kum po qëto ondra. Aj, ti a din farë ondrë kum po, edhe halo isha konë qatë ondrën e keqe. Tana, një sene tjetër që dishme me ondra, kur jam konë e vogël, jam konë në Kosovë, edhe e kom po një ondër me një shoqe teme në Gjermani, do me thonë që tash në klasën e dytë në asaj jam po. Edhe aja në ondër, edhe unë në ondër pi tham, hej, në ondër jam të po, se unë në Kosovë jam, edhe nuk jam në Gjermani. Edhe aja në ondër të ma bo, jo, as po të kujtohet, ti dje ke ardhë, edhe po tham ti qysh, pse ata njerëz, ose ai truni jem, tash unë s'pe di, është, ka shumë shpjegime, dhe na është bota e ondrav, a është një realitet të ndryshme, apo vetëm kryet tonë e krijon, tash unë nuk e di çka po besoj, çka po beson jo, ama qysh gjithë, unë jam një njeri që shpesh e di që jam të po ondër, e më ndodhin do sene, i shoh do sene që aty nuk përshtaten edhe ditën e sigurt që jam ondër. Ka një herë, bele muaj me kthy ondrën, që ashtu të shpo kam qef, e më ndodh nëjë sen, ose pe shfrytëzoj rastin me i bo qëto sene që po do mi bo. Unë gjithë kur shoh ondra dhe pe di që jam ondër edhe pi tham që atyre njerëzve që hej, jam të e po një ondër për momentin, ata po bojnë çka s'mas për me mshti mu me menu që jo, që kjo është e reale, nuk jetu po ondër, krejt real është. Vetëm në qato njerëz që po mi krijon truni ose që janë në qatë realitete tjetër, mu po më tutin tepër se kur për shoh për shembull një njeri që është shoqja jeme që të në ama aja nuk është shoqja jeme. Edhe kur pi tham që hej, unë jam të po ondër, do qysh po me sikur, oh, okay, ti nuk ban me di që to që tash ti. Tepër, tepër, do qysh po më tut që kjo sen. Seni tjetër është, ka një herë, i shoh do ondra, për shembull jam me një jetë krejt tjetër, me një botë krejt tjetër, tani jam ndodhi një javë, dy javë, shkoj apet në qatë qytetin e njajt që kur një se kom po, me ta njerëz të njajt të jetu qatë jetën e njajt. Edhe nështë lidhet që kjo seni me jeta që kena jetu më herët, ose veç truni jem është krejt film edhe ka probleme mendore, ama po du me thonë, e kaq shumë ondrat që diq me shoh ka një herë dhe lidhen ondrat e mia ka një herë normal edhe i parashikoj do sene me ondra, tepër tepër jam një njeri që shoh ondra. Çdo natë i shoh minimum 5 ondra, edhe që krejt njerëz shohin ondra, po njerëz zakonisht nuk i mojnë men ondrat. Unë krejt ondrat që i shoh, i moj edhe në men. Bile një ondre shumë e çuditshme që e kom pas një herë. U kon, jam kon me shoqen teme të ngushtë, që e kom pas shoqen të ngushtë në qatë kohë. Edhe jena kon të hec, edhe ma, veç kur ma ka bo, hej, hej, dush me anis me ngo. Edhe të na ma bo një stop. Edhe veç më ka këqyrë në sy, edhe më ka thonë, më fal. Edhe veç kur për shoh dikush, më ka qillu me allti pi përmosit edhe kum dek. Edhe mu po më duket sikur që kjo është një shej, se mas një, 2-3 mujve në më shoqënia jonë ka përfundu, edhe mu më ka duk sikur shej pi Zotit që okej, që kjo shoqëni nuk u kam për ty, edhe aja di që si të më kërku folja, edhe që ashtu e kom marrë tëna. Po, mas i kum dek në ondër, kum shku në univers, edhe mu ka bo ke zë. Edhe veç thojsh, oh, kthem dikon, të lutna, të lutna, oh, veç kthem, oh, veç kthem, oh, të lutna, të lutna, dhe se, oh, të qa, edhe veç zi, po, osha më kur gjë heq tjetër. Tana, jam konë me një dhumë. Edhe në qatë dhumë, jam konë 7 dyrë. Edhe në qatë të 7 dyrë, tana, unë e kum pas me vendos në cilën jetë jam të dosh me shku me jetu të shtash. Ej, qëto njeri shkon me flejt me pushu. Pse do të mi po ta shone që si sene trona me lodh trunin? E qështu, do me thonë një kohë, kur kum pas shumë ondra lucide, do me thonë një ondër lucid është kur ti e din që je tu po ondër, tana më ka ndodhë edhe shumë shpesh paraliza e gjumit, se më merr menja që pitutës, që ata njerëz më thoshin, jo, ti nuk je tu po ondër, këtë jeta reale është, e, pitutës, tana unë u freksojsha shumë, u qojsha. Ama, truni jam u qojke, trupi jam hala s'u qojke. Edhe paraliza e gjumit është, kur ti je shtrit, do me thonë qështo, qohesh, i qelë syt, as nuk më me livrit trupin, o si kur graviteti, o që është ajo fjolla, nuk funksionon ende, do me thonë si kur me të majtë të poshtë, edhe ka njëherë mund është me pos, edhe ki shumë halucinacione, do me thonë, një në zona, edhe e di që tash të njerëz kanë me thonë, oh, këto janë demona, ose e din, unë nuk e di çka, që është tek, çka janë, ama i kam do shumë se në çuditshme që më kanë ndodhur. E do me thonë, për herë parë, e kom një veç diçka si të më hecë në trup edhe të më fol të vesh, o Zot, u kon tepër e tmerrshme. Edhe në qatë momente ty duket që kur nuk kryet, nashta qaja sken, është veç një sekond dy, ama ty duket që me orë jetu nej që atë edhe të dosh më qu edhe ti po senet e tmerrshme. Sene tjera, kum po njerëz të më këqyri mue. Kum po demona, aliena, falë, se tash që kjo sen është edhe pak i rëndë me shpjegu, e kum po në ondër një krijes të ardh edhe të dosh me ma marr energjien, do me thonë, tash me fjalë të lehta, me thonë të dosh me më dhunu në ondër. Edhe kur jam qu për asaj paralizës, jam qu o si pa asnjë pik energjie. Tana, mas një kohë, se një kohë qaq shpesh që më ndodhke, mo u mësova, mo më shkëshin nerva, më din, kur më ndodhke një paralizë e gjumit, veç i këqyrsha unë ato demona dhe i thash, hej, a e keni kry mo, apo hecni, se nerva një të më shkua, më din qysh, edhe tana dikura e mujshe edhe me thy paralizën e gjumit, edhe di qysh, a din, u monojsha mu qu, edhe nuk mojsha mu qu, po kadal kadal e nis, ja mojsha me ja nis me livritë, sa në vene. Po normal ti halon, fakt jen ondra kur ndodhin qëto sene. Është një njeri që se ka përjetu kur një rast qështu me paralizë gjumit, nuk mundet me ditë sa e keqe është edhe sa panika të kop. Ama veç para menoje qatë shpesh që më ka ndodh, as nuk u të qa mo, veç më shkoj që nerva dhe që aty me që me që ato prit, like, okay, wow, i të dosh me më tut, i të dosh me ma marrë energjien, i të dosh me bo ku me diçka me mu, pa mundesh me hec, mos e di që lodha. Edhe mod, kur unë e pasha që unë muj mu bo halo ma e fortë se paraliza e gjumit, që atëherë të na ja nisi edhe mu dal, mos shumë shumë rrallë, nështë një herë në vetëm ndodh që kam paralizë gjumit, ama një rast u kon, pff, vlojem edhe ai ka paraliza gjumit. Edhe hera e parë, jena kon flajt në njëjtën dhomë, 3, 4, 5 vjetë qështu. Edhe une e kom pa një grue që aty ku kon vlojem qut, flajt, tu e këqyr, edhe që kjo kon paraliza jeme e gjumit. Kur u qu vlojem, unë ka thonë që oh my God, kum pas paralizë gjumit, më ka këqyr një grua, edhe veç kom met, e thonë, what the fuck, a din edhe unë e kom pas njëjtën sen. E dyta u kon, jena kon pushim në Shqipëni, apet njëjta gjë, jena kon të flet në dhomën e njëjtë, unë ky edhe baba jam. Edhe baba jam bele se edhe unë edhe e duzi do me thënë vëllai jam, jena kon smut, ai ka dalë në Ballkan me flejt e ka marrë shiltën, shumë funny o baba jam. Edhe une më ndodhi paraliza e gjumit, edhe une të thira ato vëllon tem, Duzi, Duzi, një mam, një mam, një mam. Kur jam qu, kur i kum kallzu, që vetëm ku pas paralizë gjumit edhe të e thira ato, tha, e Adrit njëjtën sen, më ka ndodhur mua. E do me thonë, ai e ka pas paralizën e gjumit, edhe tu ma bo mua, hej, Adrit, lut na qëm për gjumit, se e kam paralizë qëm për gjumit. Edhe të tham, qysh është e mundur që na dyt njëjtën kohë me pas njëjtin paralizë gjumit. Tana e treta o konë të shtëpia jonë në Dremjak në Kosovë. Ajo kon të flet nalt me të dashurën, që me thonë, unë jam kon të flet poshtë. Edhe ai ka pas paralizë gjumit nalt, unë e kom pas paralizë gjumit poshtë. E do më thonë që ai demoni, a krijesa, a truni jo nuk është mirë që po krijon qëto senet e njajta, nuk e di, ama tepër, tepër e çuditshme u konë që kjo. Do me thonë, ton jetën shoh shumë ondra çuditshme, të mërshme, e tëra po thëmë, pse nuk jam e pushume, po nuk, normal që kur nuk je e pushume, se truni jot, truni jam, do me thonë, kaq shumë sene i përpunon në ondër, sidomos kur jam konë, për shembull, bashkë me babën e fëmijëve, na nashta u rrokshmi, halo, ka një herë nuk folshmi, 4-5 muj, halo, mas 5 mujve e posha ondër vetën teme, të rrok me ta, të po sene. Do me thonë, shumë jam një njeri i ndjeshme kur vjen puna që të sene, apo që lidhe me ondra. E moj men vetën kur jam konë e vogël, shumë jam tut me po sene, e din, kështu e din, sene që s'janë aty, që me thonë. Edhe jam lut gjithë para se me flejt, okej, o çka dush më kanë që to demona sene, o veç nuk po du mi po, a bedin? Edhe nëse janë qëto në dhomë teme, veç nuk po du mi po, edhe tash po du me ditë pse e kum pas unë gjithmonë qëtë frikën, që kanë më kanë ata qëto, ose që kam i po, nuk pe di pse si fëmijë vogël e kum pas qëtë tut. Ama, një ondër, ondra, do me thonë, dy ondra e maj mend kur jam konë shumë e vogël që e kanë kështu ondrat e para të mërshme. Ondra e parë u konë kur i kom pas 4 ose 5 vjet, kena jetu për mi një kafeq që e ka pas baba jam. Edhe e kom pa ondër që jam qu, edhe mu ka bo dhoma kejt me gjarpna, me marimonga, o me këtë. Kum ga pi dhomës, edhe kum këcy pi balkonit, edhe kum dek. Nuk e di, what the fuck, pse një 5 vjeqare sheh që si ondra. Edhe mu më menja që kejt është edhe pi traumës që më ka dek nona e vogël, bla bla bla, dhe shumë sana që nuk ku mujt mi përpunu, që ta në truni jam në ondër po don mi përpunu, ama një sene që më duket shumë e çuditshme, është që kur nonën tem nuk e kum po në ondër. Do me thonë, edhe pi që 2 vjetë e gjysmë, kur më ka dek, kur nuk e kum po në ondër qatë njeri. Një ditë frik e pash babgjyshin tem që kur në jetë se kum po në ondër, do me thonë baba i babës tem në ondër, edhe thash, wow, atë janë shumë e çuditshme. E, do me thonë, masi deki gjysha jame, ka dek vjetë në marsa, në ka katër s'pe në maj më do këtu konë. Edhe, këtë është të me thonë, edhe pak mas vdekjes kësaj, e kum po babgjyshin tem. E vdiqysh më do shumë e çuditshme. Se di, unë jam një njeri që shumë më interesojnë këto bota e ondra, që si sene aty më interesojnë shumë, jam kurioze mi di qëto sene, nashta edhe që shoh shumë ondra. Bile qika hollës tem, tutët me flejt me mua, se sa herë që flen për rreth meje, she ondra. E kur nuk she ondra, thotë, veç kur flej me ty e shoh ondra. E, ja, a keni edhe ju naj qështu që shini ondra shumë, ose a keni pas në herë paralizë gjumit, më kallzoni.